Dhëmate specializuara në Hagë ka njoftuar se ish kryetari kuvendit të Kosovës, Jakup Krasniqi, do të bëj paraqitjen e parë para gjyqit me 9 nëntor. Seanca është caktuar që të mbahet në orën 11 dhe do të jetë publike. Akt akuza ndaj Krasniqit, i cili ka qenë në ZDN si ish ushtrisë shërimtare të Kosovës, është konfirmuar me 26 shtetor, por u bë publike me 5 nëntor. Ai u arrestua nga zyra e prokurorit të specializuar me 4 nëntor dhe po atë ditë u dërgua në objektin e paraburgimit të dhomave të specializuara në Hagë.